Rreth 400 banor kanë mbetur të izoluar për shkak të shembjes së urës në fshatin Ragam të njësisë Gurizi në Shkodër. Shkatrimi i urës e vetmja rrugëlidhëse në këtë zonë ka bllokuar jetën e përditshme të banorëve për të përshkuar me automjet këtë aks. Banorët thonë se fëmijët po detyrohen prej ditës të udhëtojnë në këmbë për në shkollë, ndërsa kërkojnë ndërhyrjen e menjëhershme ose autorizimin për të investuar privatisht për rrugën. Jena krejt na si banorë, tanë të banorë të, që nuk kena asni mjetë me dore se. Unë kam një autobus që boj fëmijët të arsimtarë të fëmijët ashtë i blokum komplet. Shërita e kena vuna, se s'ka kush as me vu, shërita marrë njësit me thuj qafen. Unë kam edhe i biznes e kam makinë e parkume në shpijës, kam me që me marrë furnizim. S'ka rrug tjetër, asë edhe rrug tjetër. Na e kishim bëllë e vetë, me në leju dikush. Sa përgjish kërkush, ne në blokum, nuk kam me që me shku në punë, fëmija kalojnë për në kopsht, në kam të reziku se mos po bimë rëndë, se s'ka sigurijas. Kërkojmë muartë, pakten, me në hapi rrug provizore dhe sa të vendosët për mu ba ura tjetër. Shembja e urës ka blokuar edhe disa turistë gjermanë, të cilët shprehen të shqetësuar pasi automjeti që kanë marrë me qira ka mbetur i blokuar në fshatin Ragam, ndërsa duhet të rikthehen në Gjermani. We went here for 3 days and we ate. Erdhën për 3 ditë dhe pastaj pronarët e restorantit erdhën dhe na thanë që ura është shembur dhe kemi mbetur. Njerëzit janë shumë miqësorë dhe na ndihmuan, ama ne duhet të largohemi. Ne duam të largohemi që këtu, por nuk po mundemi dot. Na thanë që do të bëjmë diçka, por nuk e dim se kur, sepse ne duhet të shkojmë. Ky aks është i vetmi për të shkuar dhe drejt dy digave të rëndësisë veçantë. Përmes një komunikimi përfaqësues nga njësia Gurizi, sqaron se në bashkëpunim me banorët pritet të nisë puna për hapjen e një rrugë alternative, pasi ura kërkon shumë kohë për riparimin e saj, ndërsa është ngritur një komision për të përcaktuar vlerën e dëmit të shkaktuar.